Mirëmbrëma më miq, sot do flasim për historinë, do flasim për një hapësirë e cila gjithmonë ka ardhur duke u tkurur dhe duke u mbledhur derisa më së fundi njihet disi si pjesa shqiptare, faktori shqiptar në Maqedoni. Por në fakt kush janë maqedonësit? Duke nisur që nga lashtësia, kush ishte Aleksandri i Maqedonisë, neve dim që Aleksandri i Maqedonisë kishte nënën e Pirote, që Aleksandri Maqedonisë flitej që ishte shqiptar, që ushtarët e tij flisin një gjuhë që ishte gjuhë helene. Por deri këtu, nuk ka një studim të holësishëm se kush ishin maqedonësit, dinastitë e tyre, çfarë lidhje kishin me zonat limitrofe, që ishin zona ilire. Për këtë sot do diskutojmë nga Maqedonia e lashtësisë deri te Maqedonia e sotme me zotin Jusuf Buxhovi, i cili është historian dhe shkrimtar dhe që ka bërë një libër voluminoz për sa i përket kësaj përkatësie. Zot Buxhovi, mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirësugjej. Atëherë, profesor, nderuar, do flasim për Maqedoninë. Si që thash edhe në hyrje, Maqedonia është më tepër te folk politika jonë sesa tek historia. Ju e keni bërë një libër voluminoz këtu. Maqedonia nga koha antike deri në kohën tonë. Dhe do doja të dija, sepse edhe grekët kur trajtojnë historinë helene me Maqedoninë kanë një lloj ngërçi. Për shembull, thonë që Maqedonia i pushtoi garnizonet maqedonase në Athinë, që ishin dhe mbajtën të pushtuar për gati 100 vjet deri pastaj me vetë Maqedonia ra. Çka ka qenë Maqedonia? Po, ju falemderoj më së pari për ftesën dhe për mundësinë që në një opinion till të hapen edhe këto çështje. Jo, është kënaqësi e gjithë jona. Sepse po them që të kalojë te kjo çështja se historiografia jonë do të thotë ka pas një problem të madh që vazhdon ta ketë diskursin ideologjik dhe ajo që është edhe më i rëndë vazhdon edhe diktati i historiografisë serbomalle, do të thotë ja përcakton edhe kornizat edhe përcakton edhe sjelljen e saj. Por jemi edhe pak të frustruar ne, na duket sikur s'kemi histori. Edhe kemi sepse vetë kemi kaluar për zhvillime shumë tragjike si popull, domethënë. Ne nga antikiteti, po vetëm nga kriza lindore këtu tjetër, coptimi i trojeve tona, hapsinë son, lojnet politike që janë bërë, politikat që janë zhvilluar në nivele të fuqive të mëdha, ku në mes lindjes dhe prendimit, do të themi mes pjesës austro-hungareze dhe pjesës ruse, interesave, gjitha e në përthy mi këto hapsinë, dhe vetëm ka qenë tragjike, sepse ka qenë koha kur Perandria Osmane o di që do të shkonte. Edhe nga Kongresi i Berlinit e tutje, fuqitë e mëdha kanë fitu kohë me një farë qoje të quim status quo. Por gjitha jo status quo e ka qenë një përpjekës që katër vilajetet shqiptare, që është ditë ato, kanë qenë edhe etnikisht edhe Kosovës, Manastirit, i Janinit dhe Shkodrës, të ndahën. Edhe pozicionet ka qenë tila se përveç ai austriak që ka pretendu që të ketë një shtet shqiptar për ju në këtë vilajete, tjeret kanë qenë që të i coptohen. Edhe këtu prandaj po kthehemi edhe te kjo. Më tepër austriakët donin të krijonin një kundrapesh për Rusinë sesa kishin ndonjë frymëzim që të t'jepnin të drejtat popullit shqiptar. Jo, është problemi që duhet të shikojmë një kompleks. Austria ka pas interesat e veta politike dhe gjeopolitike. Interesat e saj kanë qenë që të mos lejohet depërtimi i shteteve slave në pjesën e Adriatikut veçmas, ku është ditë Serbia, Rusi, Malizi, janë pjesë shtete satelite të Rusisë. Dhe Austro-Hungaria ka qenë shumë interesuar me këtë pjesën perëndimore, Adriatikun ta pengoi për depërtimin slavorus. Edhe aty kanë qenë vetëm shqiptarë si faktor që kanë mund ta krijojnë atë mbrojtje, dhe që ndodhe në konferencën e ambasadorëve. Po, të kthehem te kjo që e thatë ju. Maqedonia është kyçi i gjithë kësaj problematike që të quhet historike, kulturore dhe politike. Prej antikitetit të tutje, Maqedonia ka paraqit një faktor shumë transishëm, i cilin janë përthy edhe kulturat, edhe
edhe politika dhe geopolitika. Edhe jo rastësisht, për shembull, Maqedonia, Aleksandri i Madh, kanë të bëjë me këtë problematikë. Por ajo që të une, për shembull, është fundamenti kësaj, e thatë edhe ju në fillim për raportit e Maqedonëve me Grek, Maqedonia është pjesë e trinomit të mbretërive ilire në antikitet, Dardanis dhe Epirit. Ky trinom është shumë i rëndësishëm të kundrohet, që shune e kom jënë përcaktu këtu nga aspekti historik, etnik edhe politik. Nga aspekti historik është sepse, thash, këto tri mbretëri janë fundamenti i zhvillimeve politiko-shoqënore në ato rrethanat të hegemonizmave që kanë ekzistuar midis pikërisht të mbretërive, edhe me Dardanëve, Maqedonëve, Epirotëve që kanë luftuar edhe kundër njëri tjetrit, sepse është një ambicjet e çdo mbreti kanë qenë hegemoniste. Dhe nuk jo rastësisht, për shembull, historia e Dardanëve në një farë formë kuptohet në raport me luftat që kanë bërë me Maqedonë që kanë gjatë 100 e sa vjetë. Edhe këtu ishte ajo, por këthyte kjo juja, se në këtë aspekt, këto mbretërit, dhe kërë i përmendit ju që kanë pushtu Greqinë, Athinën, ato kanë qenë polise, do të thotë kanë qenë një rand tjetër prej monarkive, se mbretërit ilire kanë qenë mbretëri monarkike, edhe monarkia ka vazhdu deri... Ishin monarki të trashëgushme, trashëgushme, familjare? Fisnore kanë qenë. Fisnore që jo kanë qenë trashëgushme, për shembull te Maqedona, si të na kemi historikisht po flasë, e kemi zanafillën e tyre prej dinastisë Argete, ajo dikun në shekullin 7. Dhe vjen... 7 para erës tonë. Para erës tonë, kjo kretë është para erës tonë që na zhvillojmë. Këtu janë dinastet, i kemi 4-5 dinast, dhe të vinë të Filipi i dytë, që është baba i Aleksandrit. Aja është e shenën ka po gjithmonë këto kishte edhe një luftë midis dinastive, të themi, binte një dinasti, vinte një tjetër. Shiko, këtu ka pasë sepse vetvetiu edhe mëna dhe përmendë dinastive në zhvillu luftat për fronë, që zhvilluar një të natyrshme, por në këtë raport, sa që i limna historikisht për shemund dinastie e Argeve, aja ka luftu që tjetë hegemonin në hapsinën e Ilirikut, më thonë. Dhe ata ka zhvillu lufta shumë të fuqishme, të më dha, me Dardanët, me Pajonët, mandej me mbretërinë Ilire, dhe kështu ka vazhdu deri në vitin 1062, kur ata kanë rarë në pushtimin e Romës. Dhe kjo është ajo. Por të isha ta them të kjo që e thatë ju, raport me qytetet greke. Polisët kanë qenë një pjesë e një farë demokracie të mërëshme, ka pasë Athene, po kanë qenë qytete. Edhe depërtimit e parë, do të thotë, konfrontimit e parë mes dy sistemeve, kanë qenë mes monarkive dhe mes poliseve. Edhe jo rastësisht Filipi II, baba i Aleksandrit Madh, e bën një marraveshje e Korinthit atje, është në vitin 325, për më duket, për zgabohëm aty dikun, edhe ata i nënshtrojnë, sepse ishte një raport jo i barabartë, se mbretënia Maqedonisë ishte e fuqishme, nërësa ato polisit ishin dopta, kështu se mbështetin ma shumë në një rëndë demokratikë. Një ndër problemet e polisëve ishte sepse ata edhe nuk komunikonin me rrugë të mirë filta me njëri tjetër. Nuk harriten asë një erë, përveç Ligës Akeje, që u bë për disa kohë, nuk patën do njëherë në një bashkimë. Ato polisit që, thatë jo, ato ma shumë kanë qenë në sundimi të kërën e qenë edhe në bazat filozofisë, i dini kanë qenë filozofë caktun, kanë donë disa konceptet tjera, dhe mëllon nuk kanë qenë qëndrushme. Aleksandri, Filipi nuk e ka pasë të fështirë të vej kështu në edhe kësi. Edhe lidhja Korintës që bo, përshëm, baba i ti, Filipi II, shkoj të bojnë i marveshti me ta dhe ta trathishtë e vranët e aty. Dhe më thonë, ishte një rrymë, këgja radikali dhe ajë që e vrau ishte një artist, atë e mashtru në skenë se ushtërakishtë dhe nuk ishte një mundësi të bënin këte. Këtu më dhe nga du të ashemi atë që filloj aja që është një konfrontim, po dhe përkufizim mes grekve, Maqedonë, në falë si bote, si pjesë botës ilire, me mbretëni fisnore të rashigume, me poliset. Pra, juve thuni, inderuar që
duke u nisur dhe nga struktura shtetërore e organizimit Maqedonësit si kishin afërsi me Ilirët, që kishin mbretrit, sësa me grekët të cilët kishin një formë demokracie. Me grekët nuk kanë pas atë kur farafrie këtë kuptim, ndërsa me mbretni tjera kanë qenë të njëjta, se kanë qenë mbretni fise, kanë pas të njëjtën logjik, kështu por kanë luftu kundër njëra tjetrës me qenë sa më hegemone, okay. Me qenë sa më të fuqishme. Dhe te kemi dhe sot neve që... Po, është natyrshme, të parët gjithkund. Tash është në kuptimin se në politik luftohet për me qenë vazal ndaj tjetrit, jo po. Që të krijojmë një fuqi mbrëmshme, por nëse në këtë aspekt dashur të them këtu se edhe vetë lufta e Maqedonasve për fuqi, cilin Filipi arriti një farë mënyrë ta krijoi dhe ai përgatiti që të hynte në konflikt me perset atje, cilët e marrishin Azinë e vogël dhe marrishin peng këtë pjesën e Ilirikut. Pikërisht do të mbështetet mi këtë faktor, do të mbështetet mi këtë faktor, edhe kjo është ajo, do të thotë që i dha fuqi. Edhe në këtë konstellacion ne kemi bjen fiktime a parë e kësaj luftë hegemone mes dy mbretërive ilire, mes Dardanëve dhe Maqedonëve është mbretëria Pajonis. Pajonët janë një fis shumë i fuqishëm, herë shihen si mbretëri, si dinastri, por dikun mes në zonën e Korçës së sotme janë ata. Mes Maqedonëve dhe Dardanis. Është te pjesa Kumanovës, pjesa këtë, kështu kanë qëndruar ata. Edhe ata kanë rënë viktimë e parë ushun aty. Fuqizimi më të tjeshëm i Aleksandrit Madh, pasi që mori pushtetin mas vrasjes së babës tij, dhe ai punën e parë që boni, ta krijoi një fuqi, një mbretëri të fuqishme që do të jetë botënore, i sulmoi po ashtu dy mbretëri ilire. Punën e parë boni mbretërin tribale sulmoi. Doli këne ka pjesa e Thrakis, te Danubi, atje i doli nonën lindore, i shkatroi. Ani pse tribalet ishin bukur të fuqishëm, tribalet ishin gati një fest Dardano ilir. Ashtu historiografia gati i përcakton ata. Por ishin shumë fuqishëm. Dhe hapin e tutje që boni Aleksandri Madh, ishte kaloi në atë pjesën tjetër dhe i sulmoi skardikët dhe autoriatit. Por në një farë forma, i boni mandej një farë aliance me Gencin dhe u këthy prap në Traki dhe i sulmoi greket, a i kishtë atër hakmarje ndaj vrasjes babes ti dhe përfundimisht e të nështruje ato. Edhe i asgjasoj gjitha ato polise, e kryoj fundamentit që të shkoj të luftoj me... Po, e vërteta është edhe vetë Helenët shkruajnë për një egërsi të garnizoneve maqedonse në bajtjen e në zap të tyra dhe çdo krye ngritje e shtypnin me shumë vund, domethënë me shumë egërsi. Po është interesant për shembull se te Aleksandri i Madh, ai ka pas një strategji të caktuar që ka vazhduar dhe më tutje. Ai u ka ofruar kundërshtarëve, thotë, a do të dorëzoheni, ta pranoni këtë konceptin tim apo do të nështrojnë me luftë. Edhe ata që nuk e kanë nështru, automatikisht kanë qenë disa polise greke që nuk kanë nështru dhe ai me njëherë i ka rënu. Por kjo deshtë a them se këtu historiografia edhe botënore dhe jona, veç ma zë jona ka gabime shumë mëse edhe në botimet që i ka bo Shqipëria në vitin 1954, historinë e popullit shqiptare, ishte ideologjike, por ishte një hendikep i madh, një gabim i madh, sepse thuaj historia popullit shqiptar. Ajo në fakt ishte historie shtetit londinez, që pështete, ajo e përjashtoj Greqinë fare nga gjithë ajo histori, ja la grekve, dhe më thonë, e përjashtoj Epirin, me Pirën, me Molosat, me dim një histori të prelevdishme, cila jo rasisht Skënderbeu e futi edhe në prekrenar dhe Skënderbeu quaj edhe... Po, e thoshte mbreti Arbrit dhe princi Epirit, e kishte titullin gjyrtar. Epiri, Pirroja, djetë historia ati, mas Aleksandrit Madh është një ndër... Profesor, duhet bëj një ndërhyrje këtu, sepse kure pyëtën Skipion Afrikanin, që ishte një ndër më të mëdhenjtë general të Romës,
i than cili është generali më i madh për ty, i than, njeriu që kishte mundur Hannibalin, tha për mua generali më i madh tha Shpiro e Epirit, tha, po kur nuk harrita ta kuptoja, pse mbasi na mundte, domethënë mbasi bënte një fitore taktike, nuk e çonte në strategjike që ta shtynte fitoren në thellësi, të na ndiqte, por lëshoi gjithmonë vidhë të kampet, thoshte. Kjo ma jep idenë që janë shqiptarë, me prejare shqiptare, se aty e kemi merakun e që të marim kampin. Po ne, se kjo ishte një batut për dal pak nga historia. Gjithësësi, apësoj dhe, do me thënë, grekrit, Helenët, ose më tha grekrit e sotëm, thonë që Macedonia ishte greke, duke unisur nga fakti që paka shumë Aleksandri kishë studuar në Athinë. Dhe në një farë mënyre, ndodhi ajo, mos ndodhi ajo si që ndodhi me Romën, që Roma e pushtoi fizikisht, por Greqia e pushtoi kulturalisht. Mos ndodhi kjo edhe me Maqedonësit që u pushtuan kulturalisht nga Grekrit? Unë mendoj se nuk është ashtu. Kjo është një interpretim që e ka bo ma vonë historiografia greke, masi që është themelu shteti grek. La dim që është themelu shteti grek, Gjerman ka qenë etar, Otoja, shkoj mendoj si mëreti asaj, ishte një revizje kur dhe faktori ortodoks. Shqiptarë atyre Avernetis se të shëzërun. Por, ishte sistema, ishte në këtë kuptim, Aleksandri Madh pikrisht nuk është nështru as kulturalisht, as politikisht ndaj kësaj. Është koncepti i mërëtnive. Aje ka pas konceptin e përëndëris botënore. Edhe koncepti i Helenve, grekatave historikisht janë kontestum, Helenve ka qenë poliset, ka qenë merin me tërkti, ka qenë kështu një koncept shumë i gusht, edhe cilje ka preashtu e fuqinë e madhe, dhe më thonë, atë e ka eliminu. Problemi tjetër kulturalisht, po ashtën grekët ja kanë vesh vetët helenizmin. Helenizmin e mirëfillt, si një kulturë botënore, e ka zhvillu Aleksandri Madh, e ka zhvillu sepse a i ka pas mësus të vetin, e ka pas Aristotelin. Edhe idet që i ka marrë për Aristotelin, nëse shikohet, do të thotë... Atëherë, më duhet të ndalohemi pak këtu. E vërteta është helenizmi deri në Aleksandri në Egjipt, e shoj Aleksandri. Nuk shkuan grekrit vetë. Po, prandaj unë thamë se ajo, të na nuk është studiu, por botërisht dihet, se Aleksandri Madh ka pas koncept krijimin e perandërisë së më të mirës, një perandëri botënore, e cila do të jetë kozmopolitën, kuptimin e saj. Edhe, jo rasisht, për shumë kërë shikojmë, Aleksandri i Madh është një fenomen botënor. Krasë asaj ushtarakisht që ka rritë ato të pa rritur në cilë, ose dhe gjithë ditë në doktrinët e nërshme ushtarake merën me ate. Si ka pas mësi me 500.000 ushtarë shkoj dhe në Hindukush dhe pa të këthet ka ato shkretinat e Iranit, anë këthe të kaloj prapë në këtë pjesën tjetër. Por, aje shka është më rënsishme? Ndërlidh me ata që thatë kulturë, a i ka ndërtu 10 qendra botënore. 10 qendra botënore nuk kanë pas kur gjotë boj me Greqinë dhe me ata, sepse ata në Greqia, polisën, nuk ka pas kulturë të fuqishme. Ekspansioniste, nuk e kishte kulturën ekspansioniste. Nuk ka pas, sepse dhe ajo që ja ka ndaj madhë, helenizmin dhe grekëve është edhe kultura mikene, se nuk janë kulturë grekë, ato e kulturë matë shumë ti që merën pelazge, një fuqie. Kultura e mikene, sa ta në fakt thonë që kanë ardhur nga Afrika. Është një kulturë cilë nuk o të bojë me helenizmin, por arkeologikisht edhe, ka pikpjeke me ata që quëtë një substrat para i lira, proto i lira, po pelazgo tjera që metët e hapën, por grekë helene nuk është. Mere Babilonin, për shemë. Si e ndërton Aleksandri Madh? Diri një ndukush atje, vetë qendra botënore, edhe e fundit që është një monument botënore, dhe sot e gjithë ditën, kulturalisht është Aleksandria. Biblioteka Aleksandris ka pas, ka qenë ma e pasën e në botë për kalibrat, i ka grumullu dijet botënore, si do të bënd të dikush jashtë, me një koncept polisit, një koncept që mund të mirët një mahalë. Koncept katundi që mund të themi sot, kur kam parë qytetrimin, qytetin e Mikenës, ishte vetëm një fshatë do, më thënë, një vogët. Aty është problemi që këto neve në metët, po historiografia botënore, s'po ku kulturalisht dhe filozofikisht, e tash, idet e filozofëve të antikitetit, që në morë, edhe ato e në problematikën kuptimin, sepse grekët i kanë përvesu ato,
shumë ide të helenizmit, janë ide të këtij koncepti universalizmit botënor. Koncepti që lidhen me botën i lirë. Edhe sot e gjithë ditën, edhe mitologjia, edhe gjithë ato që sot shpjegohen vetëm në fakt deri para 100 vjetësh ky është quajtur gatishulli i lirë, vetëm ajo ka qenë iliriku. Edhe e Napoleoni e quante mbretëria e lirë për shkakun ku krijoi mbretërinë vetë. E boni në pjesën veriore të ne e quajtin në mbretëri ilirike, por nuk qëndroi shumë por me atë koncept. Edhe ilirizmi për shembull në shekullin 19 si një lëvizje e madhe e fuqishme kulturore dhe politike, ka qenë lëvizje lirë me Dalmaci, me Krejt, vet Kroatët, vet mbretëria Habsburgëve e ka pas një koncept te ilirizmi, cili do të ishte një koncept që do të i bënte ball hegemonizmit ruso-ortodoks, i cili synonte këto principatat e tjera, ta kthej ndikimin e lindjes. Edhe ajo lëvizja e lirë për shembull, dhe Kroat ka qenë shumë të lidhur me të. Edhe problemi më i madh është për shembull se njeriu kryesor i lëvizjes tash po bëjmë një shkputje diverse, po prapë kthen te antikiteti, ishte Strassmayer, ishte një Kroat. Edhe në kohën kur duaj të vendosej se ka do të shkojnë në pozicionit e ramis Austro-Hungaris, ata e këthyn levizjen Jugoslave, këthyn Jugoslavenski pokret. Edhe prej krejt aspektit kulturor, që ishte të rikthejet Dalmatishtja, që ishte një mendohet që ka qenë një gjungë, që lidhet me Ilirishtën, faktikisht, u këthy uan edhe edhe ajo lëvizje ishte mandej një lëvizje hegemone slave, por prap ti kthehem kësaj të kemi lashtë lartësisë antikitetit, do thot na kemi plotësisht drejt edhe populli i vetëm noshta pavarësisht na që kemi kompleksin e inferioritetit që na kanë kriju të tjerët, ju jeni mbeti osmane, disa thonë janë të tjerë sepse këtë e ka bë propaganda njoftën Ruso-Slave, veç mas kjo Serbi me në qërtanjen dhe të Qërbërlovic e tjertë, që neve në kanë për asy në politike, kanë dashtë në preashtojnë prej kësaj. Ndërko që antikiteti neve në ebë gjitha atut që të lidhë me një kulturë të universalizmit botënor, se vetë sistemi i mretnive ka qenë i tilë, edhe aje duhet të kjetë parasy. Shumë kush e ka përcen këte, sepse është anatema e monarkive, e mretnive, ata e shikojnë kohën i Luigjit Francës, kërë e rënoj e tjera, dhe ishte një problem i një akumulimit të cilës feudale imperialistës që të tomë e klikave të nëshme, por ajo, Aleksandrit Madh, ka qenë një ideu në universalizmit botënor. Vetë mbretëria Macedonase, sa vite ekzistoi? Do më thënë, kemi një periudhë shtrirje kohore të tyre dhe... Okej, ata ranë me Romakët, ku ranë nga Romakët. Sa ekzistoi si mbretëri? Po, na i dim tash, historikisht, dokumentet bukur të mjegullumë e në shekull e 7 me dinastin Argede. Por, ato që kemi historisht kishtë dokumentumë, kemi me Filipin e 2 edhe me kura i boni i nështrej këto polisjet greke, lidhja Korinthit e tjere e në ato disa luftat nëshme, shekulli 4. Prej shekullit 4 do të tëtë e vjen ngritja e Macedonisë si mretni. Kulmin e saj do të tëtë e arriti me Filipin e 2, kër edhe u vra prej grekve, por djetë atë e vazhdoj Aleksandri i Madh. Më përpara, si ka qenë, apo ka qenë një mbretëri që ngrihej, shuhej, ngrihej prapë? Po shiko, tash deri te Filipi i dytë kanë qenë disa dinast, kanë qenë 5-6. Ajo ishte zakonisht me ramje, ngritje, përputhje me lëvizjet hegemone që kishin edhe me Dardan konflikte, kishin me Pajant, kishin këtu ishin konflikte të vazhdueshme ato se cili do të jetë i pari. Një praktike tilë që do të zhvillohi dhe... Greket nuk pretendojnë që pajonët janë Helen, apo jo? Jo, nuk janë ata Helen. Bili pajonët janë gjitha dokumentet filologjike, arkeologjike, tjera, janë gati, janë fisi më i pastër i lirë. Ata kanë thash kara viktim e luftës hegemonëve, dardanëve me... Dë fuqive të mbaja. Dë të mbaja, se kanë qenë kufit dyve. Dytë kanë luftu vazhdimisht. Edhe nëse meren parasysh konfliktet, luftat që ka zhvillu një që nësa vjetë, Macedonia me Dardan, pikrisht janë kurrizë të pajonëve. Po janë edhe dy popuj tjerë që paraqiten po ashtu me mretni, që lidhen me
luften hegemonet grekëve. Janë brygët, janë shumë transishëm, po pjesërisht edhe hititet. Po vesëm me brygët, mendon se kanë pas një mërtni, diku ka liqeni ohrit, këto pjesë, janë shfri deri të Pelagonia që merën këto. Edhe mendohet për shembull se mërtnia greke ata i ka detyru që të shprengulen, i ka rënu, Dardanët po ashtu kanë qenë njëtit mendim që duhet mërtni e bry, edhe ata kanë shku të Azia e vogël, ata kanë kryu një mërtni të fuqishme të mërtni e brygje, frigje që është quajtur më ne këni, edhe ajo është. Për shembull, kur thuhet Maqedonësit, grekët, maqedonësit, do më thënë shkrimtarët grek, historianët grek, maqedonësit i quanin barbar? Po, gjitha autorët antik, për shembull, dhe kemi edhe të Vesma Straboni, të Herodotit. Sepse ky është argument shumë i rëndësishëm që ata nuk kanë qenë helen. Sepse ata nuk quanin, do më thënë quanin barbar çdo njeri që nuk ishte helen. Që nuk ishte helen. Edhe aty i kemi të qartë. Edhe në argumentet. Do thënë ky është argument i rëndësishëm. Argumentet më të fuqishme që kemi unë trajtoj librin tim gjithsesi, gjithë autorët me postnota me krejt që të jetë sa më komplete pamja e antikitetit, ata janë jo grek. Bile edhe mitologjikisht kur merret gjenologjia aty në ata lidhen me Zeusin, me Pelazg lidhen, nuk kanë kur gjë të bëjë me mitologjinë greke. Dhe në këtë aspekt, gjithë autorët ata i përkufizojnë. Mandej edhe hapsinën e tyre, shtrimi, gjithmonë e thonë Iliriku, me Dardanin, kështu, nuk kanë kur gjë të bëjë me botën helene, që mamë. E vetëm ajo që është kur ata e kanë pushtuar atë. Edhe kanë marrë qatë ide, kanë që ide botënore. Kur gjithë tjetër nuk kanë. Na, jemi plësësisht në regu. Do më thënë, u bënë si a i punë e zogu, thënë që rinë në kurisë të rinocerontit. Edhe që, do më thënë, një rinoceront që Aleksandri Madh pushton të botën, këta shkonin dhe pasaj kryonin në qëndrët e tyre. Po, shiko, ta shoshtë edhe, i bjetë në bëshë edhe kësaj pytjes për parë. Do më thënë, kur ata i përkufizojnë si barbarë, si i lirë, shpesh i qunë kështu. Janë edhe lidhjet gjenologjike të tyre, për shumë. E kemi baba i Skënderbeut ka qenë, ka pasë dy gëra. Grunë e pare ka pasë me të lirës e gencit, ka pasë vetëm një fëmijë. Gruja dytë ka qenë Olimpia, që është e Pirote. Edhe përka kjo, dhe më thonë, ata janë një për të i lirë. Gruja e Gjonit dhe nëna e Skënderbeut ka qenë e Pirote? Ka qenë e Pirote, ka qenë. Unë e po flasë këtu për këtë Aleksandrin e Madhë. Aha. Nëna ti ka qenë Olimpia shujtë, e ka qenë e Pirote. A, e qartë, jo që nga që thesë Skënderbeu, po, okej, Skënderbeu është emri Aleksandër në... Po, vjenë dishka tjetër, kjo po, në këtë aspekt në mund, autortin antik kur kapën të këtë gjenologi, i lidhin me originin i lirë, do të thotë, njëp i lirë, dhe, po që se merët shkputët ajo, dhe më thonë, një mërëtni Macedone që kryun në bazë të një emërtimi geografik adin, ajo merët prapë e lidhën me i lirë, po janë edhe aspektet filologjike. Sa dhe që janë të, si thonë, pakta, por dhe gjusisht, është një filologjok shumë i njoftën Jugoslav Budimiri, që për fatë keshë historiografia në Shqipëni nuk e njefë mirë këta autor, por e në shumë transishëm këtë detim, aje thotë njërë decidive se ato që na i quim metjet e gjuhës Macedone, ato janë forma të lirishtës edhe arsyton me... Shpjegohen me Shqipën këto forma? Po, ajo shpjegohen, se në tash janë mra pashtesat edhe format filastare, as këto që e lidhin me gjuhën Shqipe. Edhe kjo është ajo që në shkencë është dhe një argument. Për dere sa është një hipotezë që thu që, për shumëllë, Aleksandri Madhë nuk është grek. Dere sa nuk vërdetohet ajo, ti ki drejtë. Edhe gjusish për shumëllë, asë një, po flasim për ato pak mbetje në gjungës. Ata nuk kanë lënë shumë dokumenta, apo jo? Nuk kanë kur farë lidhje asë etimologike, asë sintaktike, sintaksore me gjuhën greke. Por kanë lidhje me këto. Sitë për shumëllë kemi të brygët e frigjet tash për shumëllë vonë, jënë zbëllu 3-4 fjallë
që ka lidhe vetëm me gjuhën shqipe të fjale e bukë të të tjera. Dhe Christoph Rauscher e ka një ndër interpretimet më të mirat kësaj problematike. Ne gjusi, po dhe një histografi vlenë nga njëherë dhe vetëm një argument për me të regu dishka. Dhe gjusisht, asë një argument Macedonët e sotëm nuk e kanë, në grek, në falë, se gjuha Macedonë ka qenë gjuha helene. Aje ka përdorë mande gjuhën shumë e kanë përdorur edhe zonat e veriut ilire që grekët nuk pretendojnë që janë helene kanë përdorur shkrimin grek dhe po shikoj tash është ky problemi të shkrimit delte problemi i liturgjive dhe e çfarë që edhe romakët vetë sa kohë kanë përdorur shkrimin grek po tash kjo nuk i bën grek nuk i bën helen dhe këtu është problemi që i ka krijuar historiografia serbe që i ka bërë hegemonizmin ka përkthy liturgjin në komb liturgjia slave që quhet star cerkvenezik që s'ka kur pa lidhje me gjuhën që ka bëvu Karadžić menimi 830 me gjuhën serbe ajo është përkthy se gjoja është gjuhë serbe. Ajo është krejt tjetër, është një amalgam prej Qirilit dhe metodës që është kriju në shekullin 10, mm-hmm. Tje përmi krishtenizu slavt, një gjuhë me bulgarishte, me qekishte, me rusishte, që është përdorë. Edhe ajo është përdorë, për kanë përdorë dhe shqiptarët ortodoksa tje, kjo pjesa që ka shku tutje peshkopatës se uhrit, se peshkot po ata uhrit ka qenë në fillimisht në kriume për Bulgarve, për Simeonit, por mëndi ka kalu në administrimin e Bizantit, ku është kufinin mes dy liturgjive, liturgjivës që slavishtet vjetër dhe greqishtës. Dhe aty e kemi tash edhe të armënorët, për shumë, të Skënderbeu e kemi. Okej, do kalojmë edhe aty, profesor, se dhe ku flasim për Kosovën, por unë do doja të dija diçka, qytetrimi fundit që grekrit thonë që erdhi është qytetrimi dorik. Indro Montanelli, i cili ka bërë historinë në Greqi, sot që dorët ishë një popull shtatë lartë që ethnin mbikuaj, sepse Kali nuk ishte i njohur si mjet lufte në Greqinë e lashtë, grekët luftonin me formacionet e tyre këmsorinë, dhe kjo ishte ajo që i shkatrojnë, do më thënë. Pra, ishë një popull shtatlar që esin bikuaj që esklavruan popullësin që gjethën aty. Christoph Rauscher thot që këta janë Dardanët, thot që kaluan aty dhe bën kolonizimin përfundimtar. Pastaj që është ajo që njofim neve Helada moderne, që i thonë, por që ka gjithçka domethën që nga shtylla dorike godina sepse qytetërimi Mikenas po ta shikosh është një qytetërim shumë primitiv në ato vetëm është qytetërimi dorik ai që i dha frymarrje këtyre çfarë ishin dorët ishin sepse këta nuk flisnin as gjuhën helene këta dorët që erdhën nuk flisnin gjuhën helene pastaj mendohet që këta krijuan edhe Spartën nga që ishin popullsi luftarake krijuan Spartën. Po, ju keni drejt këtu, për shembull, Christoph Rauscher ka drejt, e ka një studim shumë analitik, unë mendoj, unë i vlerësoj për disa pikpamje atë që është një ndër historiantë më, që ka dhënë rezultate më të mira, edhe në fushën ku ai nuk e ka pas specialitet, por këtu ai ka drejt. Jo, ai shkon vetëm me anësirë, sepse grekët deri në atë kohë një feshin si një popullsi shtatë shkurtër, zeshkane. Ka drejt, sepse Kristi... Dërsa dorët, që janë pasaj më vonë, edhe skulpturat janë një popullsi shtatë gjatë me sy blu, me flok të verdhë. Kristi a kishte drejt, sepse ai kishte konsultu burimit të ndryshme meritore. Janë Gjermani, janë tjerat, po të shumë të historianve që problemin e dorëve e shkëpusin prej grekve. Sa aty është menu, është spekulu, dhe aj problem është edhe të janjant, të tionit. Edhe gjusisht edhe tjera, ato nuk përkojnë me atë greqishten e vjetër, por është një folme tjetër, dhe të Homeri, dhe të Virgjili, e ki këtë problem se dorët mendohet me drejtë se
kanë një pikpjekje me Dardanët. Dhe jo rasisht na për shembull, sigurisht do të bisedojmë edhe për çështën e Dardanëve, sepse jemi në një kohë që akoma nuk kishin filluar të vinin popullsi nga Veriu dhe nga lëvizjet. Popullsit slave që i thon ose gotët, vizigotët. Jo, nuk ka lidhje me slavat, ato lëvizjet popullsisë që janë bën në dy kohë, është bën kohën e parë për shembull prej Aziz Vogël e Gjeut, ka Danubi, edhe mandej kthy pusht. Jo, e kam lafin, nuk ishin filluar akoma 12 e fisave që më vonë shkatruan Romën. Jo, ata nuk kanë boj, dërët nuk kanë boj me ata Romën, e kanë shkatrua vartë, dhe dijet e ko, dhe... Pikrisha, prandaj për po themi, jemi duke folur për popullsi lokale të Ballkanit, të cilat kanë sunduar njëra tjetra. Dërët janë një faktor shumë interesant, që historiografia jonë, po dhe botënore, ende... Disa gjana nuk i ka sqaru, por na. Një popullsi enigmatike e ende. Kemi disa argumente që na, me gjitha te, mund të ti trajtojmë në përputhje me një vazhdimësi Dardanë Ilire. Sepse... Kristofrashi këtë thot, janë Dardanë. Janë edhe shumë argumente tjera, përsa më thashe dhe i ka edhe... është një historiane shumë njoftën... Jugoslave Papazoglu quhet, Fanula Papazoglu, e ka bu një studim shumë të madhë, e ka katër fiset në antikitet qendrës Ballkanit, trajton autoriatet, Dardanët, Tribalet dhe Skordiket. Dhe e përmendë dhe atë problem këto probleme, sepse kjo është thot një strumbullar ku janë përthurë gjitha këto zhvillime që kanë quhë. Po, edhe të tjertë, për shumë, në redimet kohën para historike të Dardanët. Si, Dardanët si popull, se si mëritni duhet dalohen, se Dardanët si popull prapë po kape me këtë, dalin shekullin 13 para epokës sonë. Troja, mëritnia, Frigjide, Hitite, tjera, gjithë kohën, jënë Dardanët të të nëse lëzojmë edhe Homerin, po veshma Virgjilin e Neidin, komplet e kili vizin e Dardanëve shumë, këpërcimin e të një dhe në Romë, kryimin e Romës, janë këto qashtet cilat janë dhonë letërsi, por janë dhonë dhe nga autorët shkëputën, për na që duhet historiografion të ketë parasysh, ti ri vlerësojnë përputhje me një tansi që është bërë. Në tash për shumë dhe kemi të popujt fqi, që këto gjane e kanë bërë parasysh në politike, shekullin në nëndaj, të grek, të serb, të bulgarët të tjetë. Ata kanë kryu, për shamull, për themi argumente në thojza, edhe aty kër nuk kanë kur farë drejte, për shamull. Ata për me tërgu që, për shamull... Kanë kryuar një mitologi në dhënë të historisë. Në mitologi, ata kanë kryu, për shamull, dhe mitin e Kosovë, prej mitit kanë kryu histori, që është qudit shmadin, me kryu, për ata kanë kryu dhe ka funksionua jo. Edhe ata gjithë janë mënu që të kryuar gjoja një prani Njëndër argumentet që kam lezuar, diku që nuk kam fiksuar së ku që dorët ishin dhe popullsi Ilire është përdorimi qenit i molozve, i qenve moloz që kam betur edhe raca moloidi që i themi sot qenve të sharit. Se këtatë që vinin nga veri u, ushtarët e tyre i kishin të stërvitur që përvesë luftonim një kale dhe thash kultura greke nuk e njifte kalin në luftim, ishte kultura e qenit, të cilët ishin të servitur t'i kafshonin kyqin e që mbante shpatën, që është përdoru nga Ilirët. Flitet shumë, romakët e përmëndin këtë në betejat që kanë zhvilluar për pushtimin e Ilirisë, përdorimin e qenit e molozve, për në betejat të cilët, pasaj e morën romakët këtë teknikë, që qeni ishte i servitur që t'i kafshon të kyshin e dorës që mban të shpatën luftëtarit. Qeni sot dhe sot ljumë në rol transishim kriminologi, ka njësi speciale, gjithmoni kanë edhe qenë të dresiratën, bojnë luftu këtë në drogës, janë jërë zakonisht efektiv. Jo, në qenë t'i kemi dhe në kanun, po t'i vrasë është tjetërit qeni në brënda borit. Do më thonë që jo rasisht e molios. Do më thonë është diçka e shenjt për ne, kërë në akthen të këto faktor që na dëduaj të shikojmë si në tansistër. Përëm e kemi dhe ftinomin këto, të bimve, tjera, të kemi lullet, të kemi këto, cilat për shumull, filologjia, sot, kër kapët për disa argumente gjusore, kapët të disa lullet që i kanë përdorë dhe romak që qënë lullja i lirë, tjera, janë tasaj natyre.
Edhe kjo është një qartë që do duaj filologët tonë dhe ta qojnë më të tjesë. Pse rrasish kanë metë ato lulje me emrin i lirë e tjera tjera. Genciana, ke lulën e famshme të nga mbreti Gent. Po, sigur që është të hidrënimit të tjera. Përndaj, në këtë aspekt, themi që na historiografia jonë, për të si albanologia, ka shumë shka që trajtoj, të krijoj një përfëtërim të një realitetit tonë për antikitetit, sepse ne kemi argumentet. Tjertë nuk kanë argumente, kanë mite, kanë qmite, kanë mashtrimi, kanë falsifikimin a i dim, për shumë. Mi qëfar baza që ndronë historiografia serbe, po dhe greke, tjera, falsifikimit, shkatrimi dokumentave, dhe tjerave, po prandej këtu është kjo aspekt se kur këthejmë në të Macedonia, them si nga aspektin historik, është i takon botës i lirë shqiptare, ajo që ndronë. Asë një argument nuk mund të arrenoj këtë edhe prej, matë meritorve që i përmenet ju, ajo i lirë me i lirët me ata. Gjithë autorët e kapin këtë faktor, nga aspektin etnik për shumë. Zotë Bugjovi, epiri, edhe me epirin greket kanë një ngërç, do më thënë, kanë qefta quajnë Helen, por ju del nga kuadrati, sepse kanë zakonet të tjera, nuk e njofin polisin, janë mbretëri, kanë një gjuhë cila nuk është gjuha Helenen, kanë vesin tonë që nuk lëmë dokumenta nga mbrapa, një popull luftarake, thash, Skipion Afrikani, që janë karakteristika që neve i kemi pasur vazhdimisht, do më thënë, be. A janë një botë Helene këta, do më thënë, a janë Helene që ju janë djeg letrat, apo janë Shqiptarë që ju janë djeg letrat? Këta janë fise i lirë, thash. Pse unë e them se ekziston trinomi i mretnive i lirë në antikitet, Dardani, Macedoni, Epir. Bile Epirin, shumë aspektor, shumë autentik, se sa nështë edhe Macedonia, mirë, me Aleksandri një madhë që e ka një reputacion botënorë, po e pyrë shumë i veçanë, dhe të tëtë. Nëse dikun mund të thuët, se nuk ka kur farë për pjekje me grektjen e pyrotit, historikisht po flasë, sa është pjesë e shkputur në dhe geografikisht, po edhe në këtë pjesën tjetër që shkon tutje, Peliponezi, Morea, ato kanë qenë vazhdimisht banume me faktorin Shqiptar, Arvanita, se tjera, tjera, ku edhe sot e gjithë ditën e përbojnë shumisin e popullatë. Deri vonë, e vërtetër, deri vonë, e ndë flakë. Nërsa kjo, të molloset e të këto, to kanë qenë të fuqishme fise i lire, të në autorë të antikë, nëse i mërni që i bojnë, dhe i të Herodotë, ata i ndajnë këtë pjesën si... Po i shuajnë barbarë, nuk... I barbarë, po dhe i përmendë që në 20 e sa fise dalin, aty ka mjaftë fise, por në mund të themi se jënë dveçantë ata. Por edhe ajo që ka është tjetra, për shumë, ma më rëndësishmja, edhe në Mesjetë, në Bizantë, kone e qërgullimeve më të mëllatë Bizantit, prej shekullit 13 e tutje, dhe i të ramja Bizantit, ne kemi një formacion politikë shumë fuqishëm pikish në Epir. E kemi dinastinë e Epirit. Aja kryot me njëherë pasi që në kryzatën e 4, Gjermant me Hungarez, kryqëtarët e pushtun Konstantin e Poen, instalun të ashtu qytën përëndëri katolike lindore, dhe ishte dikunja 60 sa vjetë për 1204 dhe 1267 e tjera, Epiri doli engjëllor të ishën, dolin me një formacion të vetin për me zavendësu Bizantin, në këtë pjesën e Ilirikut, pjesën ma strategjike, dhe ato u zhenon shumë, do të thotë, u kryu një formacion shumë i fuqishëm. Profesor Gjufi thotë që këto zonat, edhe kur ishin në mbre ushtarët që vinin nga këto zonat, nga zona e Epirit e Macedonisë, në ushtrinë Bizantine, nuk quheshin ushtarë Bizantinë, quheshin i Albanoj, Shqiptarët, nuk inkuadroheshin në ushtrinë perandorake Bizantinë. Po, shumë e vërtet është ajo, sepse tash këta kanë pasë një identitet edhe në Bizantë veçantë, identitetin e formacioni shëshnorë politikë në matë fuqishmit. Tjetërë pëse historiografia jo në shumë nuk të trajtoj si jo është një... Ska pas qefë. Por ajo është formacion.
Edhe masti, për shembull, prapë kemi problemin e Shqipërisë anzhujve në minimi e 272 që instalon anzhujt e bon, ato, e qëtë mërëtnia shqiptare, qëtë ka zjatë me ndërpremin e 36 vjetë. Por këto dy formacione, historiografia jonë, ose i ka shiku me, si janë tuja gjoja imperialista, logika, ideologike, ose i ka pa me një farë, se janë minore. Vërtet, ato paraqesin, si mas menimit tim, po jove si mas menimit tim, fundamentin e shtetësisë sonë. Edhe nëse na të shrojmë, edhe kemi drejt të kërkojmë, të më thonë, një fundament kër në ramit Bizantit, Sipër, kanë fillu duke në formacionet ma të fuqishme shoqënore politike që kanë kriju, kanë pretendu një investin, përputhje me fuqinë e kishave, sepse despotati e pirit ka qenë një despotat i lidhën me Konstantinopolin, ka qenë, të më thonë, rritin ortodoxe ka pasë aty, nuk ka dilemë. Ndërsa ai që vjen me prej anzhuve është me lidhje me katolikët. Por, edhe aty, për shembull, kanë qenë shumë feudal, armënor, thopia i tjert, që kanë qenë ortodoxë, ma ndë i kanë kalu dhe në katolikë, më varësisht si mas rrethanave, por në këtë drejtim pranë, na duhet jemi shumë të kujdeshëm, por të njëtë në kotë jemi edhe shumë ngulmus. Ta rishikojmë dhe nështë ta rishkrujmë historiografin tonë, mi bazën e këtëne dy formacioneve që më ndëj djetë se qëfar zhvillime do të vinë. Edhe këto është taj jenë problemet që normal që preken të dardania aty, problemi i fuqizimit rashkës dhe dinastisë. Do, shkanë aty, duhet të mbarë puni herë me jugu në Shqipërisë, më thënë e kalën të veriu. Dishka tjetër, për në fakt, familia Bizantit ishte dhe komnenët më vonë me origin nga Vlorat, është i zdijet ata, kishin qëtë vinin Vlora, Blonjatët kishin qëtë shkonin Bizant, kjo punë bedet për të ndarë, po e vërteta është që unë një fshatë Skinos, i cili është vetëm 90 km larë Athinës, rastësisht po kaloja dhe pash një lapidar që ata ju kishin kushtuar të rënbe të luftës dytë botërore, dhe mu dukë si kur isha në ndonjë lapidar shqiptar, sepse emrat ishin Krye Madhi, Kokleshi, ishin që të gjithë mbi emra shqiptar. Dhe më thënë, okej, kishin Mihal, tjeje, por mbi emrat ishin që të gjithë shqiptar. Të të rënve në luftën e dytë botërore, në një fshatë 90 km larga Athinës, Skinos quhet. Dhe më thënë, dhe kjo e vërtetoni në farë me anëse tezën që thoni ju që e pirë i shtrije derin thellësi, po kjo e pirë që ka shumë gjëra shqiptare për të qënë grekë, do me thë. Po pikësht aty është, përse dhe ne kemi defektin e malë, si thash, historiografia ideologjike ka përjashtu prej... Që mos shkryon të probleme me Greqin, me Jugoslavin... Ishte një ideologjike dhe ajo, historia popullës shqiptare, vite 50-ta që u ributu dhe në Kosovë, vite 60-ta, është historia shtetës shqiptare, shtetës lëndinit. Duhet ashtu të trajtota, anë i pse aty ka dhe probleme të jashtë atësa... Do shta duhet të eliminojmë ato dhe të fillojmë një historiografi tjera. Ka dhe sa gjana shumë profesionali sa i përket antikitetet dhe mesjetës. Kanë punu njërës i kanë njovë gjanat, dhe sot disa historian tonë gati që silën e për silën rrëth tëne, po nese kjo, për të medal të kjo juja, kur për këta lapidartët e këto. Për ndaj, prej antikitetet, djetë Arvanitasit, roli tënë aty, dhe këngritjet e pare që në bo në Greqi, ato që lidhen edhe me Ali Pashtepilenin e me ate, vitë ato 20-22 dhe 30 në kur Greqia shpallet e përmëvarën, kërësisht janë levizjet cilet i ka drejtu shqiptartë ortodoks. Elementi shqiptartë ortodoks. Kanë qenë doktrina që të kryohet prej Gjermanëve, po thëmë prej shteteve, të atëshme evropiane, të akthejmë antikitetin, të akthejmë rilindjen evropiane. Dhe donin të kryonin Greqinë që të menin... Por, vetë Otoja, Gjerman, kër shkoj atje si princ, ka një konkret dokumentacionit se këm punu në dokumentat e Gjerman atje, i ka dyrtyr raporte, kër thot i qanë Berlinit, i thot se këtu thot nuk flasin Greqis, të flasin thot Shqip. Thot, si t'ja bojmë me këta? Edhe ka ndohë atje, sa i për 13 vjetë të rezidencën e ti, ka që u dikur në një ishull, për deri sa thot kriot
braspesha populative asaj. Edhe në parlamentin e parë grek, ku ka qenë edhe Kullorioti, to, gjithë këta njerëz që ishin i kanë dhënë as shumë revolucionit grek me Bubudinën e tëna fushat, ka ekzistu, si, po thëmë, si mas dokumentave gjermane, këto që Otoja i adërgon qeveri gjermane, raporte zyrtare e në to, unë i posedoj e to, të t'i bëjë edhe një liber në shtaj ditë, këtë këmë ko, a i thëtë njërë disë dive, thëtë, është kriju grupi i Jerevanit dhe në parlamentin grek. Thëtë, këte e këmë bo, qëllimisht, sepse shumisa fletëshin, thëtë, Jerevanit ashtë atje. Edhe thashtë, për mi, pak për mi s'ka ju, ja bo në një grup, i bo në disa, dhe kështu ka shku. Edhe, ju dini, 5-6 kryeministra, dhe të këj fundet që i bo një masakrat në qemëri, ka qenë... Në vëllun zërba. Po, ka qenë, edhe ushtarak një, ka qenë Jerevanitas. Ka ekzistu për shembull dhe një koncepti atëhershëm edhe të rilindasit tonë, kjo të Ismail Qemali, po dhe të Abdel Frashëri, në atë kohën, që të ketë një aliancë me grekët pikisht që do të mbështetemi faktorin ortodoks. Arvani, problemi ishte që neve nuk kemi atë ndjenjën, na ka ika jo pjesa që të bëjmë zapë të tjera. Po shikon, na kemi qenë në situatë ku në atë kohë, kur edhe në Qertania, edhe me gëllo ideja, ka ndalë si programe nacionale, normal dirigjume prej Rusëve, prej këtë, në nuk e më pas programe komtare. Ka qenë problemi për Andris Osmane, kur do të këthejmë, i cili ata ta ka pomunsu, se ti kështë qenë i damë dy pjesë, ata nuk i kanë trajtu komtarisht qytetarët e vetë, por për të pomi fetare, Mileti Osman edhe Mileti Romej. Mileti Osman kanë qenë gjitha ata që kanë qenë besimit Islam, pa marësisht, ka qenë Laramania, që kanë qenë shumë fluida ato, vesmës të shqiptartë, në një problem tjetër, edhe të Romej që të janë krishten qoftë, ortodoks, që i kanë taku rritit greka, por rritit slavishtës vjetër. Kjo ka qenë e problemi maj madhë, më thonë, nuk kemi qenë situatë historike që të ndërtojnë programe komtare, por tjertë i kanë shfrëzu. Faktorin fetare kanë përkëthynë faktorë komtare, dhe shqiptartë, një pjesë e mirë e tyne, nuk ka qenë vedishëm se si do të prodhojë, sepse te grekët me galloj ideja do të delë, kush është ortodoks është grek, kush është grek është ortodoks. Të të bugjovi, bim të ditë e sot me, a kemi në një ide neve se si do a bim kombi në Maqedoni për shumë? Se në Maqedoni, neve në kam betur vetëm kjo rrybi kufitari që kemi në koqë, në 1911 Shkupi ka qenë qyteti më i madhë shqiptarë, sot neve na ka mbetur në Maqedoni vetëm një rryp i vogël. Ndërkohë që në bisedën që bëm paraprakisht, ju e thatë që lufta e ushtrisë shqiptare kombëtare ka qenë me suksesshmja, por humbi politikë, humbi në paqe, fitoi në luftë dhe humbi në paqe. Po pikërisht po kthehem te kjo që unë e trajtoj Maqedoninë deri te koha jonë, domethënë politikisht, është kjo aspekti politikisht, sepse kur shikohet politikisht, atë duhet shikohet nga kriza lindore, sepse Maqedonia nga Bizanti tuti nuk ka ekzistuar mos si as formacion kur ajo është kriju prej fuqive të mëdha, vetëm prej Greqisë, Serbisë dhe Bullgarisë që të tisoptoj dy vilajetet kryesore, si vilajeti i Manastirit dhe vilajeti i Kosovës, ku kishte edhe faktore ortodoks aty, se cila ka pretenduar dhe ngritën krizën e Maqedonisë me Ilindenin e tjera e tjera. Por, pavarësisht prej për kësaj, Maqedonia, kur e krijoi Titoja, në kuvendin Asnomit, në ngushtë vitit 44, ai e krijoi popullin Maqedon. Ishte një krijesë artificiale, po e krijoi në përputhje me strategjinë avnoj që ishte atë Jugosllavia federative, do të krijoi për 6 nisive të popujve që shumë. Edhe si një provokacion ndaj grekëve. Edhe natyrisht ai deshti ta nxjerrte nga aspektet hegemonike bulgare, serbe dhe greke. Edhe me akt Titoja, që ishte një politikan shumë i shkatë, edhe arriti që ta krijoi. Ajo nuk ishte ndonjë shqiptarëve, na duhet ta themi historikisht. Republika e Maqedonisë, Asnomit, nuk ishte ndonjë shqiptarëve, sepse i hoqë pretendimet e bulgarve, të grekve, dhe të serve, dhe i kthej në një republik, ku edhe shqiptarët pranoheshin si komësi. Edhe në kushtetutën e Jugosllavisë, do të thotë, edhe të Maqedonisë, shqiptarët ishin si komësi. Bile, kishë një përfasim kështu në përputhje me shkallën e tyre emancipuese kulturore, si kanë qenë shumica, do më thonë, analfabet, por
ajo funksionoi. Edhe kështu erdhi deri te shpërblerja e Jugosllavisë pas konferencës së Hagës. Po gjithmonë slavët kanë qenë më të organizuar se sa ne. Po, në pripat pa ne po themi se më të organizuar. Domethënë edhe në atë Republikën Socialiste të Maqedonisë ata gjithmonë kanë qenë më agresiv, na kanë. Shiko, aty ai në tash është një kapitull. Slavizuan shqiptarët ortodoks. Po, ai slavizimin e shqiptarëve ortodoks e ka bërë Serbia 12-13 kur i ka, e ka shkuj ka slavizuar dhe bullgarët e tjerë gjithë i ka slavizuar, ka bërë këtu ka vetëm serb. Edhe kishën që ishte me egzarkatin pjesërisht të lidhëm, kishën bulgare, këtheu kishën ortodokse serbe, edhe në Ohër shkoj e kthej patriarkanën e Ohrit si patriarkan të gjoja këtyne princave mesjetarë serb, që nuk ishte vërtet ajo, po ata e bon atë. Edhe në këtë aspekt a i slavizoj pjesën më të madhe të ortodoksve. Edhe është një problem i madh, ata shkoj e shikojmë. Cilë kanë qenë ortodoks shqiptarët? Pjesa prindimore ka qenë kryesisht ortodoks. Edhe jo rastisht manastir, për shembull. Roli i faktorit ortodoks, ishte shumë i madh i motrave Qiriazi edhe i gjithë tjerëve, papa Negovanëve të tjerë. Siç është edhe i faktorit katolik Veriut me gjithë fishtën e tjerë që po ashtu e krijuan. Ishte një pol i shqiptarisë. Ishte një për parë, do thot, dy kishat, dy u unifikun do bit qashtë shqiptare aty dhe këtë. Serbia do thot e zidhi këtë problem me njëherë me shkoj. Ndërkohë që Jugoslavia Titus i pranoj Macedonët. I nëzori tha këta e në Macedonë, në Slavë dhe jo kryoj një histori artificiale të në, sepse gjuha të në ishtë një dialekt bulgar. Por dhe nuk ishtë aty dishka, por dhe ajo politikisht ndodhi. Kër u shpërbej Jugoslavia, Evropa i caktoj, është komisioni Badinterit, është quajt, kur 6 republikat ordash të konkurojnë për si shtetet pamvarëna dhe të pranohen. Dhe Evropa dhe t'i pranohen të ato i veni do kriteri në konferencën e Hagës që t'jen shtete demokratike dhe multietnike. Qysh ishte Macedonia? Edhe ashtu për shumë u fut ajo. Por ishte dhe një problem tjetër në dhe të nishën kur Macedonia shpalli pavarësin. Se faktori shqiptar atër ishte gjithashtu i lidhëm me faktorin politik në Kosovë. Lidhe demokratikë e Kosovës ishte puqia më madhe, jo vetëm aty, po ishte në Jugoslavi si parti. Edhe gjitha këto partia prosperitetit demokratikën në Tetovë, po dhe partia veprim demokratikë për Shehë Bujanos, partia shqiptarën në Malzi, ishin të lidhëm me LDK-në dhe me konceptin që dhe ta kemi një qëndrim për bashkë të shqiptarëve në Jugoslavi. Por, konferenca e Hagës edhe vendimit të saj që shpërbehet këto, e rënoj konceptin tonë. Edhe atë forumin që kështë e kryu rrugova të partive politike në ishë, sepse ra ishë Jugoslavia. Edhe Macedonia u pranu si shteti pavarë. Automatikisht kjo e imponoj nevojen të Shqipërisë edhe të Kosovës që të koordinojnë, edhe kom qenë vetë në to, koordinojnë ishte një qëndrim pozitiv, që të nimohet Republika Macedonisë të mbijetoj si shtetë multietnik, le tjetë multietnik, po ku shqiptarë do t'jenë pjesës që asaj barabartë. Dhe se neve në konvenon në ato rëthana, kër Jugoslavia ishte një krizë të madhe, nuk di e se si dërë shkonte soldateska e Miloševićit, ku shqiptarët ishin në shenjestën e parë, po për fata e ndodhi në Kroacia në bëjnë. Edhe faktori ndërkombëtar, ka qenë të ndërcum që Macedonia të kursehet prej çfarë dëshqetësimit tonë. Nuk lejohet që shqiptarët të ruhej si shtet guzhinë. Të ruhej, edhe ju rekomanduar Ben Gjaferit, fillimisht e Nevzat Halimi, se Nevzat Halimi është kryetari, por mas një vjeti, dy, ata e bo në referendumi për përvërsi në të dyshit, ku Macedonia gëzën drejtën e kësaj, pa e nuk është rëzu, mori Arben Gjaferi aty dhe Arben Gjaferi ka qenë emancipun politikisht. E fillimisht ka qenë në themelusi LDK-s, po mandej ka përsej që ishte kërkoj situata dhe rrugova ta insistun që të shkoj në Macedoni dhe ta marë përsi për përgjësin e faktorit politikë. Sa ishte emancipun, Arben Gjaferi krasu me këta tjertë. Edhe Arben Gjaferi punën e parë që e boni që nuk ishte zgjidhje tjetër, do ta bëjshim si cili prej nesh, pavarësisht, thot, e pranoj konceptin e qytetarisë evropiane. Edhe u mbështet në atë doktrinë. Edhe doktrinë funksionoi 8 vjetë gati, që
ishte me dy dame. Dami parë ishte sepse shqiptarët duhet të nështroheshin një diskursi i cili nuk ishte i qytetarisë, siç proklamohej atë. Përkundazi, ajo ishte një shtet komb. Maqedonia, edhe në kushtetutën e saj të atërshme, e konsiderante kombi shteti Maqedonasve tjertë, e konsiderante pjesë të mbetuna. Edhe aty shqiptarët vetëm në gjatë që përfituan u futën strukturat shtetënore, politike, edhe asni qeveri e Maqedonisë nuk mund të krijojë pa pjesëmarrjen e shqiptarëve në koalicion, sepse ishte edhe një qendrim evropian. Po, ishte edhe aspekti i votës i 30% shqiptarëve atje, që ishin fuqishëm atje, nuk ishin shka përderë, si tash janë 56 feude partijake, por Arbin Gjaferi, dhe më thënë, e vazhdoj ato. Deri sa përfundoj lufta Kosovës. Atë moment që përfundoj lufta Kosovës, u vun protektoratin ndërkombëtar në Kosovë me rezolutën 1244, edhe u pa se atje duhet vijte një rishqyrtimi situatës. Dhe kemi dy lufta, unë i trajtoj në Kosovën këto dhe gjashtat, në Lugin Prësheves në verën e vitit 2000, ishte një tentim, se dhe ta kanë pas një referendum për një autonomi kulturore, jo politike që shtohen tash. Po tash i kom dëgju, unë i kom shkruat, ose unë jam edhe historian, i kom paraqit si dokument, në regull. Dhe ajo dështoj sepse ishte një testim, unë mendoj se vetë Amerikanët dhe fuqit e mëdha e kanë pas parasysh që Serbisë t'ja tregojnë edhe një edhe diçka pak ma tjetër, edhe ajo pati sukses sepse Serbisë ju vunë zonat 5 km ku si zonë neutrale, ndërsa ju imponu dhe 20 km hapsin aerore. Do të të NATO faktikisht ushtri në të pjesë, edhe kështu përfundoj, ajo panë një sukses. Ajo luft përfundoj pas sukses, me njësa viktime, por 2000 ishën plasin Maqedoni. Dikon shkurtin i vitit 2000 të anoshën, ndodhën njësa kufin, por unë mendoj se ishte planifikume. Ishte paralajmërume, sepse nuk mund të toleroj më gjendja cilin Arben Gjaferi me faktorin politike kështë toleru përshka këfatojnë dhe përshka Kosovës, që të mos të kryoj në një qërgullim në raportet, ishte një punë, një politike meqme ajo, pamërësisht që ishin pasojet bukur trana vetë shqiptarëve aty, dhe ajo luftë, unë kujtoj se është edhe e dirigjume për një pjesës faktorit nërkomtarë, pikrisht që ta thej që sa të skuon në Maqedoni. Edhe lufta që ndodhe aty, unë e them librin tim, ishte një luftat matë sukseshme që kanë zhvillu shqiptarët në njëherë në Balkan. Vetëm për 3 javë, ata arritën të marrin gjitha komunat ku ishin shqiptarët aty. Faktikisht kriju një gjendje të re, ku ata mund të shpalshin komunat, mund të shpalshin federatën, konfederatën. A që donë si të tremë se do mërshin edhe Shkupin ato momente u që këja. Do më më u që këja Maqedonë, se u që këja shqiptarë Maqedonë, që a e gjatë në armërin, nuk ishte e aftë për kur gjumë. Edhe u dash faktorin ndërkombëtarë të intervenoj edhe Amerikanë bile, në një farmënyrë të kryojnë ato forviku në disa komisione dje që shubon ato, por këtu për kërë themën ishte shumë sukseshme. Se aja i mori, shka mungoj aty? Mungoj sepse me kumtesin e parë që e bon, ata kërkëshin një luft shqirimtare, që nuk ishte reale jo. Por kumtesin e dytë që doli, dhe ku marë 2-3 jave, ata kërkëshin një konfederat, një Maqedoni konfederative, dy popive që ishte kërkesë reale jo. Edhe po të mështetës që në të ajon, mendoj që do të ishin nërysha rezultatet politike. Por intervenimi faktorit në këmëtarë dhe tjera që ndodhen atë kohë, janë ato lojnë që lujnë geopolitike në Balkan, të mdajtë që që i kanë lujtë edhe me Kosovën tjera, ja imponun që të hishtë dorë prej kësaj. Edhe kumtesën e tretë që rëbë diku me 24 prill për mduket, është kërku Maqedonia qytetare. Bile, Ali Ahmeti ka pas një intervist, diku me 24-25 e komat intervistin liber, thotë që ne prandojmë Maqedonin mbi konceptin e Ilindenit edhe Asnomit, që ka të ishin mashpari
shpërpusë, se Ilindeni nuk ishte levizje Macedonë, ishte Bulgare, aty, po, ndaj që ju dhan konotacione tjera, aje tjetër. Po, as nomi ishte që e pranon Macedoninë si entitet. Si entitet shtetënor. Edhe, mështë, ishte në regullë aty, por, duhet ta mbronte kumtesën e dytë, kur kërkoshin konfederat, apo federat, apo tjenë popujt barabartë, sepse edhe referendumi që e bonë në dhëtë dyshin këtë karakter e kishte. Edhe meti me aqë, jo vetë me aqë, por ato formacione që ishin ushtarakët fuqishme, nuk je liu që të kryojnë fakte, të më thonë, qeverisje lokalet shqiptarve. Sepse nëse ti shkon 3-4 mujnë në një apsinë, e mërë një teritor, me njëherë e venti prefektin tonë që ajë përkuna zilej, gjithë ato dhe nuk ishte kur zhoj, kna që e me ishte në tetovë, një shtabe kështë e nalti në disa. E di, kam qenë adhë vite sa punuar ministrin e jashtë. Këtu ishte problemi, edhe pranoj, do të thotë, të mbroj integriteti që ishte në regullë e në ato konsulacione, por aje pranoj atë që gjoja... Nuk u quajt komësishtë të formusë. E, të aty është problemi se është dasht futet si popullë shëtë formusë. Mos të heke dorë për asaj dhe ti kryoj strukturat e pushtetit paralela. Qëfar do qëti? Nuk është e paralela, ishtë pushtet ushtarak, që e kishtë e forcën ushtarake. E këtu ishte ajë problemi. Normal, faktorin dhe këmëtoa ka lutë një rëllë shumë transishmë, aty unë nuk po... Kundra shqiptarve, le themi. Una? Kundra shqiptarve. E bëri kundra shqiptarve. Fakti që nuk u bë shtetë formus... Po, a ishte e problemi se u hetu se shqiptarët jenë prirën të lëshojnë pe. Që aty është e problemi. Evra, pikrish, këtë. Sepse nëse ti... Si shka ndodhur me rezolutën 1224 që parashikonte që në bazë 2 vjetës duhe i bërë një referendum dhe shqiptarët nuk e bërë referendumin për shkëputjen nga Jugoslavia. Për 1244 nuk e parashef referendumin. Bazë 2 vjetës, po. E parashef që trajtohet statuti sa jashën për përbamit Jugoslavisë. E ka aty, adin, këmë... Federale ato. Profesor, duke më ka thënë që mund të mbante, që bërje Kosovës për shpallën e pambarësisë. E kom librin e 5, komplet është aty, kështë që mund të flitet për të gjanë e gjatë, por... Unë nuk e kam që gjithë duke qështë. Jo, unë e kom libër është dokumente, por këthejm të ashtë të kjo. Gjithës e si do flasim për Kosovën e emisionin të. Po këthejm, dhe më thonë, të kjo. Edhe faktori amerikanë normal, nëse ty të shesh ilëshon pej, kam e shku në tas brit pak. Po qëse, nuk do të lëshëshin për shqiptarë, do të lëshëshin që ne kemi struktu, i kemi formu strukturat tona, nështë do të vinte të një kompromis, por ato struktura do të ishin bardhë se të asaj, nëse do të ishte e bardhë, të e kështë identitetin tonë shtetënor dhe shë. Por ata pranun një kurth që më të quët, sepse faktorin të këmëtare, kite këto maraveshtet që në bo dheri të kjo uhrit, thukët që Macedonia do të hekë dorë prej konceptit shtetë shtetë komë, do të kthejet të shteti multietnik. Marrëveshtja e orë që bo është përfundimi aty, thuhet, Macedonia do të jetë shteti popullit Macedon dhe i popujve të shkëputun prej etnistën e shqiptarve, turqve, vlejve, dhe mund ty të pranën të ta shkëputun, etni shkëputun, nuk ishin shqiptarë, shqiptarë, ishin kompakt. Ishin kompakt, etni historike, politike, në mesjetë. Kompakt teritorialisht, kulturalisht. Shkupi ishte kryqyteti i vilajetit. Në Shkup u kryu fakik i shteti shqiptar me 14 pikat asan Prishtines e këngritje madhe, cila e përdoj mëndej dhe 28 në ndorin, pa ata e nuk do të shkonte, e tjera. Kështu që këtu ishte aji problemi me madhe. Përmesjene dhe tjetra, që është faktur në sielin libertim, mas 4 dite, ku vendi i Macedonisë, kër e ka përvu, e ka përmisu prapate, edhe faktikisht e kalon gati gjendjen e kushtetutës para prake që ishte, sa do që në aspektit kozmetik, 8 nejen aty u vunë në rënd që të nërshohen, por nuk nërshohen në sëndës, sepse Macedonia përka përshkrimi i situatës, sa do që thuj që do tjerë shteti këto i përvu, gjuha me jetë gjuha zërtare Macedonë. Metin simbolet komtare mesin Macedonë, metin këto gjitha firmat, valuta, pashaportat, krejt Macedonë. Bëmën, ishte prap një shtetë kësëm. Dhe shqiptarët aty faktikisht meten të gatit mashtrum. Ata fitun pozicione, fitun
si parti, u futen, do më thonë, krejt e krau i luftës, u këthy si shembullin e Kosovës, u këthy në politik, edhe morin, Alia Meti morin me ata, edhe caktoj ministra, zavenca, tjera, tjera, plët funksionit, por, Meta e kryesorja, problematika që sot dhe gjithë ditë ndërë për përcjel ato, dhe ka me përcjel, se ne kushtetutën e Macedonisë nuk u tha që popu i shtetë formos. Nuk u tha se gjua Shqipë është ka barazi kushtetuse. Për kundrazi, aty gjithë gjo u degradu të barazia ligjore. Edhe sot, për shemë, politikajt e Macedonisë e bojnë një mashtrim të madhë kur për elektoratit thonë, po që na e kemi barazin ligjore? Barazia ligjore nuk është barazi kushtetuse. Bili barazia ligjore, se sot aplikohet Macedoni, është barazia numrave. Është antikushtetuse njo, është kundër konventa drejtave njeriut, sepse të nuk mund është një njeriut të thu, nëse ki ma pak se 10 banor, nënë të nuk e ki drejten më shkullu gjuhën tonë në Evropë, për shemëll, qëfar do komuniteti, bilim në konventet evropiane, shtetet nuk jenë më të obligu me të fusin barazin gjusora, e në nënkuptohet, është e drejt civilizuse, që kombi të ketë atër gjuhën. Në Macedoni tash të ka zbrit në numra. Do me thënë është e ndë një luftë e pambyllur, profesor. Qëko, na e kemi pa barazin sa dhe që shqiptartë janë fut në për ministri, por ata janë ministrat shtetit, në funksion shtetit. Në më thonë që që kanë kryu shqiptartë vazhdimisht në përëndërit nërshme kanë qenë edhe kryvizire, kryministra, pashalarë. Por, metët qashtja e barazis, për drejsa nuk sigurohet barazia kushtetuse e jo ligjore, sepse me ligjit e ndronë si dush, a është një mashtrim, na do të kemi problemin e Macedonisë të hapun. Profesor, unë ju falenderoj për këtë shtjellim të Macedonisë nga lashësia deri në ditët e sotme. Faleminderit edhe për jush. Faleminderit edhe juve që na ndoqët. Natën e mirë.